Welcome to our third class for this webinar on the introduction to religious tourism, and today our focus will be pilgrimage. In the previous courses, we realized that there was a tendency, many researchers and people to realize that religious tourism is similar with pilgrimage. Kuptuam tendencën që për shumë studiues dhe njerëz, turizmi religioz është I ngjashëm me pelegrinazhin. So we will try to explain this confusion and see the differences and the similarities between pilgrimage and religious tourism. Ne do të përpiqemi që ta qartësojmë këtë konfuzion me anë të parit të dallimeve dhe të ngjashmërive midis turizmit religioz dhe pelegrinazhit. Because we need to admit that pilgrimage was actually the first stage for religious tourism as we know it. Sepse na duhet të pranojmë që pelegrinazhi ishte stadi I parë I turizmit religioz ashtu siç ne e njohim atë. But it is very important to clarify as well that nowadays we realize that pilgrimage is one of the forms of religious tourism. Por duhet të kuptojmë qartë gjithashtu që në ditët e sotme pelegrinazhi është një nga mënyrat e turizmit religioz. But as we did in the previous courses, we have mentioned that it is very important to define before we start studying. Por ashtu siç e përmendëm edhe në mësimet e mëparshme, e themi sërish që është shumë e rëndësishme që përpara se të fillojmë të studiojmë, duhet fillimisht të përkufizojmë. So let's do the same thing about pilgrimage. Kështu që të bëjmë të njëjtën gjë, të njëjtin veprim me pelegrinazhin. We have found a very clarifying definition from the American Heritage Dictionary. Një përkufizim tepër qartësues, sqarues e kemi gjetur nga fjalori I trashëgimisë amerikane. So pilgrimage is defined as a journey to a holy place or shrine. Kështu pelegrinazhi përkufizohet si një udhëtim në një vend të shenjtë ose një faltore. A long journey or quest, especially one of high purpose or moral importance. A usually long journey made for religious purposes, such as to visit a holy place. Një udhëtim I gjatë ose një kërkim I gjatë, veçanërisht një me qëllim të lartë ose me rëndësi morale. Një udhëtim zakonisht I gjatë I bërë për qëllime religjioze, siç është vizita në një vend të shenjtë. So pilgrimage, like other journeys and other sectors of tourism, can be short-term or long-term. Kështu që pelegrinazhi, si vizita apo të tjera mënyra të turizmit, mund të jetë afat shkurtër ose afat gjatë. Regional, national, with bigger groups or smaller groups, organized or individual, all sorts of variety of motives, like we have also in other ways of tourism, in other sectors of tourism. Dhe ashtu siç kishim edhe në mënyra të tjera të turizmit ose në sektor të tjerë të turizmit, edhe ai mund të jetë I larmishëm, lokal, rajonal, I organizuar ose individual në grupe të vogla apo të mëdha. We are mentioning this in order to clarify and explain that pilgrimage is not something special, different, or somehow
unhuman, let's say, situation because you are searching for the spiritual experience. Dhe këtu e bëjmë të qartë, pra duhet të qartësojmë gjithashtu që pelegrinazhi nuk është diçka me veçantë, diçka ndryshe, diçka njerëzore për shkak se po shkohet pas një qëllimi religioz. It has many common characteristics like other journeys, especially in the logistics. Por ai ka shumë karakteristika të tjera, pra të përbashkëta me udhëtimet e tjera, veçanërisht në logjistikë. Of course, it has special motivation, and we can see sometimes some types of pilgrimage. Sigurisht që ka motivacion ose arsye të veçanta dhe kështu ne mund të vërejmë lloje të ndryshme pelegrinazhi. That makes this journey as more special and specialized than other ones. Që këtë lloj udhëtimi e bën më të veçantë ose më të specializuar se të tjerët. Let's see together those types of pilgrimage. Të shohim së bashku këto lloje pelegrinazhi. We have the shrines, where serve as destinations for religiously motivated travel. Kemi faltorët ose vendet e shenjta që shërbejnë si destinacione për udhëtimin e motivuar nga ana religioze. We have religious sites, as we have mentioned, that have an importance from the historical point of view of its religion. Kemi gjithashtu sajtet religioze që kanë një rëndësi të veçantë nga pikpamja historike për secilin për çdo religion. And of course, we have festivals with religious significance. Dhe gjithashtu kemi festa apo festivale me rëndësi religioze. Meaning religious holidays or cultural rites that are very important on specific periods of the years of each year when we celebrate a specific holiday. Që do thotë janë festa, ditë festash me rëndësi gjatë vitit dhe që kremton një ngjarje të rëndësishme. We have mentioned also before about the connection between specific religions and pilgrimage. Kemi thënë më parë lidhjen veçantë midis religioneve të caktuara dhe pelegrinazhit. And of course, here we give some examples, especially for Christianity, when the high peak of pilgrimage was in Europe on 12th to 13th century. Dhe këtu japim disa shembuj, veçanërisht atë të krishtërimit, I cili pati edhe kulmin e vet në shekullin e 12 dhe 13. Of course, for Islam, the visit to Mecca, the pilgrimage to Mecca, as one of the 5 most important dues of a Muslim. Dhe sigurisht kemi edhe për Islamin, pra lidhje me pelegrinazhin në Mekë, që është një nga 5 shtyllat e Islamit. And of course, the example that we have mentioned about the Hinduism and the river Ganges. Dhe gjithashtu edhe me shembull që e kemi përmendur tashmë në lidhje me hinduizmin dhe lumin Gang. Those are some examples, but let's see this connection between religious tourism and pilgrimage. Këto janë disa shembuj, por tani le të shohim lidhjen midis turizmit religioz dhe pelegrinazhit. In the introduction of this course, we have mentioned the connection from antiquity between those two, how pilgrimage, let's say, was the first step of religious tourism.
Në hyrjen ose në prezantimin e këtij mësimi kish përmendur lidhjen midis pelegrinazhit dhe turizmit, se si që nga lashësia, se si pelegrinazhi ishte stadi i parë i turizmit And religioz. this somehow makes difficult, and there's an ambiguity for realizing the difference between those two. Dhe kjo është pikërisht ajo gjë që ofron paqartësi kuptimore për të bërë dallimin midis të dyave. That's why it was very difficult to distinct those two, and for this reason there was a creation of several ways how to distinct it, what to propose in order to make the difference and explain better the difference between those two. Dhe prandaj ka qenë edhe e vështirë për të bërë dallimin mes të dyave dhe ka pasur disa mënyra të ofruara për të arritur pikërisht këtë që të bëhet dallimi midis të dyave. The first way was to search for the motivation, meaning that pilgrimage maybe had a different motivation from a religious tourism. Mënyra e parë është kërkimi për motivacionin. Ndoshta pelegrinazhi kishte një motivacion ndryshe nga turizmi religioz. The other way said that it is in vain the search of motivation, so it was better to create a new phrase, a new catchphrase in order to explain the difference, creating, let's say, the phrase pilgrimage tourism. Një mënyrë tjetër mendonte që ishte e kotë të kërkojë, të gjendej pra dallimi me anë të motivacionit, dhe për këtë u krijua edhe një frazë pikërisht për të bërë dallimin, dhe kjo frazë ishte turizmi i pelegrinazhit. In this way will be a more easier combination of the two, and understanding that also pilgrimage can be considered as an action of tourism. Dhe sipas kësaj mund të shihej edhe pelegrinazhi si një veprim turistik. Pra, dhe kështu shiheshin pikat e takimit midis dyave. And the third one is what I have told you from the beginning, meaning that pilgrimage, let's say, is the first form of religious tourism, and it is the first, historically, the first way of tourism, and in this way we should see it. Dhe pika e fundit është ajo që e thashë nga fillimi, që pelegrinazhi është forma e parë e turizmit religioz dhe kështu duhet ta shohim. But generally it is better to see similarities and differences in order to understand this combination or not between the two. Për të parë kombinimin ose mos kombinimin midis të dyave është me vend që të shihen si ngjashmëritë ashtu dhe dallimet midis të dyave. Let's see first the similarities. Së pari të shohim ngjashmëritë. As we have said, they share the same thing, especially for the logistics, meaning from the economic, technical, or organizational point of view, in order to prepare the travel. Siç e tham, domethënë ato që të dyja përmbajnë planin e logjistikës, atë organizativ, në mënyrë që të bëjnë realizimin e udhëtimit. So, from economical point of view, both are organized by usually private companies or non-profit companies. Kështu që nga ana ekonomike të dyja mundësohen ose organizohen nga kompani private ose organizata jo fitimprurëse. Maybe from organizations that belong to different conventions. Ose nga organizata që ndoshta i përkasin konfesioneve të ndryshme. Generally, it is presented as a product.
like in cultural tourism or in religious tourism, pilgrimage also is presented and is organized like a product. Pra edhe peregrinazhi paraqitet si një produkt turistik, ashtu siç turizmi religioz apo i kulturor. Now, considering the organizational and technical point of view, Tani, duke marrë parasysh pikpamjen organizative ose teknike dhe atë teknike, we realize that also religious tourism and pilgrimage tourism have the same things to concern. ne kuptojmë domethënë që turizmi religioz edhe peregrinazhi ose turizmi peregrinazhit kanë të njëjtat shqetësime. Meaning that they have, let's say, the same type of customers, they need to organize the hospitality. Që do thotë që kanë të njëjtin lloj klientësh, duhet të organizojnë të njëjtën formë mikpritje. To form a schedule in order to share a common and very valuable experience. Të bëjnë një plan për të ndarë atë përjetim të përbashkët të vlefshëm. To make the schedule, as I said, about the visits, about the activities. Të bëjnë programin si për vizitat ashtu dhe për aktivitetet. And generally to organize whatever is necessary in order to host your clients. Dhe në thelb ose në përgjithësi për të organizuar të gjitha veprimet e duhura për të pritur klientin. Let's see some differences. Por të shohim disa dallime, ndryshime. The fact that we have two different things, two different terms, Vetë fakti që kemi dy terma të ndryshëm, we realize that we create two different realities, might have some similarities, but also we realize that there are some important differences. ne kuptojmë që kemi të bëjmë me krijimin e dy realiteteve të ndryshme që mund të kenë të ngjashmëri, por kanë gjithashtu edhe dallime të rëndësishme. A main difference that it is the first one that most of the researchers have thought was about the motivation. Një dallim i rëndësishëm dhe që kanë menduar studiuesit të parin ka lidhje me motivacionin, me arsyet. Meaning, why do you want to do this journey, this trip? Që do thotë pse dëshiron që ta kryesh këtë udhtim. Most of the researchers said that the tourist goes the trip for his own pleasure, to spend his time however he wants. Shumica e studiuese janë shprehur që turisti e bën këtë udhtim për kënaqësinë e vet dhe ta kalojë siç do, siç dëshiron të kohë. On the other hand, a pilgrim focuses on experiencing a spiritual journey. He has a spiritual quest. Nga ana tjetër, pelegrini ka një kërkim shpirtëror, pra ai kryen një udhtim shpirtëror. He doesn't do this journey just for fun. Ai nuk e bën këtë udhtim për kënaqësi, për qejf. Of course, this is a general difference, but we are going to see later that also a pilgrim or a tourist can experience the same things no matter what the difference is. Ky dallim është i përgjithshëm, por do të shohim më vonë që turisti dhe pelegrini mund të përjetojnë gjëra të njëri tjetrit pavarësisht të dallimit. We believe a better way to understand this difference is
a very interesting figure that was created by Smith. Ne besojmë se një mënyrë më mirë për të kuptuar këtë dallim është një figurë e njohur e krijuar nga Smith. There's some similarities from the figure that we have seen from Richards on the previous course that was presenting pilgrimage, religious and cultural tourism. Sigurisht që pam edhe atë figurë të krijuar më parë ku paraqitej pelegrinazhi, turizmi religioz dhe turizm. This shows from A to E how we can put pilgrimage, religious tourism and tourism and how we can characterize those things as sacred, secular or whatever. Kjo tregon domethënë se ku vendoset pelegrinazhi, turizmi religioz dhe turizmi dhe ku mund të vendosen i shenjtë, profane dhe të tjera. So, according to Smith, this path between pilgrim tourist can be defined with these two parallels. Dhe sipas Smithit, ky shteg, kjo udhë midis turistit, pelegrinit, mund përfundimisht që të ripërkuizohet si një korsi, dy korsi paralele. This way that can be explained, those two parallels are this distinction that we have done in our course about the theory between sacred and profane. Edhe këto dy paralele japin shpjegimin e asaj që ne kemi shpjeguar në mësimin e mëparshëm midis së shenjtës dhe profanes. Here you understand why we needed the theory in order to think how this dipole can work. Këtu e kuptojmë nevojën e pasjes së asaj teorie pikërisht për kuptuar se si funksionon dipoli. So, according to the need, you may change the characterization between these two parallels. Kështu që në varësi të nevojës, ju mund ta ndryshoni karakterizimin mes këtyre dy paraleleve. So, pilgrimage can be characterized as sacred. Kështu, pelegrinazhi mund të karakterizohet, pra cilësohet si i shenjtë. Tourism can be characterized as a secular activity. Ndërsa turizmi mund të karakterizohet si një aktivitet shekullar. Religious tourism, as we can see, can be both, can contain both aspects. Kurse turizmi religioz, siç edhe mund ta shohim, mund të përfshijë të dyja, mund të përmbajë të dy aspektet. You can do it either by faith or by a general interest. Këtë mund ta bëni ose me anë të besimit ose me anë të interesi tjetër të përgjithshëm. So this personal need is combined also with the conditions, the time and the place. Wherever you'll be depends also from the need and the motivation. Gjithkund ku mund të jeni është në varësi të nevojës dhe të motivacionit. And since we are discussing about motivation, let's see some more things in order to explain this better. Dhe me qenë se po flasim për motivacionin, pra për arsyet, le të shohim edhe ca gjëra të tjera për të kuptuar më mirë. Those are specific characteristics for a pilgrimage. Why someone wants to do a pilgrimage? Këto janë karakteristika specifike për pelegrinazhin, pra arsyet pse dikush kërkon të bëjë pelegrinazh. We have discussed the first one, meaning that there are some rules on some religions that you have an obligation to visit a place. Të parën e kemi diskutuar, duke thënë që në disa religione ekziston si detyrim vizita në këto vende.
And the second one also we have mentioned as a historical moment, meaning that the appearance of a deity or an important moment in the time lapse of a religion motivates someone to visit the place that this appearance happened. Edhe të dytën e ke përmendur dhe këtu motivacioni se arsyeja është që pelegrini shkon për shkak të ngjarjes që ka ndodhur në histori, ngjarje të rëndësishme. Another reason is to obtain absolution by visiting a place of grace. Një tjetër karakteristik pra është ose arsye është për të fituar shfaqësimin, pra faljen e mëkateve, me anë të vizitës në një vend të hirit, të A shenjtë. fourth reason is what we have mentioned from antiquity, meaning the healing of a place. Arsyeja e katërt është ajo që ne e kemi përmendur, të lidhur pra me antikitetin, me lashësinë, që shkon në një vend për të marrë shërim. Also in some cases is to visit somewhere, a place that something might happen in the future. Në ca raste shkon në një vend caktuar sepse pret që diçka mund të ndodhë ose do të ndodhë në të ardhmen. As we have said before, a festival, a moment, a special moment for the celebration of a saint. Siç kemi thënë gjithashtu edhe në lidhje me festivalin ose një moment përkujtimor i një shenjtori të caktuar. Of course, a ritual is another reason to visit a place. Edhe sigurisht rituali është një tjetër arsye për të vizituar një vend. Or if you want to visit a place, there is a need to ask something from a deity, from God. Ose arsye tjetër është që ju vizitoni një vend sepse ke nevojë për të bërë një pyetje, për të marrë përgjigje nga një hyjni. As I mentioned before, something important that is happening in a religious festival and you want to be part of it. Dhe siç edhe përmendëm më parë, arsyen për të përjetuar diçka të rëndësishme që ndodh në një festival religios. I believe that we covered many things concerning pilgrimage, and we have shown this special characteristic that pilgrimage has in order to understand the difference from religious tourism and realize that it is a separate sector of religious tourism. They are not the same. Mendoj domethënë se kemi trajtuar, rezauruar gjëra të rëndësishme lidhe me pelegrinazhin, për të kuptuar gjithashtu që ai ka dallim nga turizmi religioz dhe është thjesht një formë e tij, nuk janë të njëjtë. Thank you for your attention. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.